Fandi do të vendos tani për fatin e Inës. Edhe unë jam në emocion. Sepse s'është e thjesht të japësh një vendim. Ina. Paraprakisht po të them që të kam ndjekur si ty edhe motrën. Dhe duke bërë një lloj krahasimi, personalisht dua të jemi sinqert. Motra më ka pëlqyer më tepër. Madje unë ju propozova e producentëve, kolegëve, thashë pse dy motra që kanë mundësi të studiojnë bashkë nuk krijojnë një duet, dhe nuk bëjnë një grup. Sepse mundësitë janë shumë më të mëdha, duke pasur parasysh që grupe nuk kanë në Shqipëri. Mirë po, në fund fundit, edhe ne duhet të japim atë gjykimin tonë dhe opinionin se për kë artist ose për kë këngëtar jemi. Katër janë. Dhe ti doja shi nga të katër. Ina, sa i gëzuar më dukesh. Urime dhe bravo. Bravo, bravo, bravo. Wow. Mami do të modet. Ma? Ma? Ina jam. Pandi në fillim tha pak dyshime. Po më fatë fitova në finale. Po. Ai, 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 ai,